Rikthehemi drejt për drejt të nderuar shikues, ende nuk dihet në Çrethana, pritet ta mësojmë nga kolegu Ervis Kuçi, po teksa familjarët presin në ambientet e gjykatës në Obor, është dhënë masa për 38 vjeçarin Çalamani, jepet masa e sigurimit arrest me burg për autorin e vrasjes makabër të 8 vjeçarit Mateo Vasiu në Grecali, ngjarje e cila ka ndodhur 2 ditë më parë, shoh Ervisin drejt për drejt, Ervis në Çrethana është dhënë vendimi. Cilat janë informacionet që ke? Atëherë, me aq sa unë kam arritur të siguroj në këto pak minuta, është dhënë masa e sigurisë arrest me burg për autorin e vrasjes makabër të 8 vjeçarit Mateo Vasiu në Grecali, një ngjarje e cila ka ndodhur disa 2 ditë më parë. Seanca gjyqësore mësohet se është zhvilluar pa praninë e autorit, 38 vjeçarit Klodian Çalamani, ndërsa nga policia është marrë deklarata e tij duke shprehur vullnetin që gjykimi të bëjë në mungesë të autorit. Trupi gjykues me pjesëmarrjen e gjyqtarit Sonila Hoxha, prokuror Çlirim Sino, është caktuar masa e sigurisë arrest me burg në mungesë, ndërsa familjarët vijojnë të presin këtu përpara gjykatës së Fierit lidhur me atë se çka ka ndodhur. Ndërsa pritet edhe një reagim i mundshëm i gjykatës së Fierit lidhur me këtë situatë, por ajo që dihet është se masa është dhënë në mungesë dhe deklarata e tij është marrë në mjediset e komisariatit të policisë së Fierit. Familjarë dhe nëna vijojnë presin ende këtu tepër tensionuar për atë.